Pam shumë materialin jashtë zakonshëm të përgatitur nga Aurora e të plot mundre me gjetë në kanal zyrtar të shtatshëm të YouTube. Me njerë si përfundojmë emisionin e keni atje për me pa pastaj edhe të plot sepse realisht dimri në Kosovë është jashtë zakonisht i bukur. Pamjet që i kemi dhe natyra jashtë zakonshme në vendin ton e bënë që dimri tjetë fenomenal realisht. Kështu që përmundojmë që dhe gjatë kësaj periude kohore ti vizitojmë vendet e ndryshme dhe të shijojmë borën edhe këtë ambient edhe këtë stil në këto vendet bukura. Ndërkohë, pak më parë diskutuam sa i përket aksidenteve me autobus vitin e kaluar dhe në fillim të këtij viti, edhe ka pasur realisht reagime të shumta, ka pasur edhe profesionistë, ekspertë fushës që kanë diskutuar ku është faji. Në një informacion tjetër do të lexojmë sa i përket një nga udhëtarëve të autobusit nga aksidenti i fundit që u rrotullua në Serbi, e i cili akuzon shoferin, nuk lë kë pa të kaluar, thotë. Njëri nga udhëtarët e autobusit Zhitia Turs që u rrotullua mbrëmjen e së martës në Serbi ka hedhur akuzën ndaj drejtuesit të automjetit. Ai tha se shoferi i cili po vozonte autobusin në fjalë nuk la kë pa të kaluar dhe se kjo është arsyeja që çoi më pas deri tek aksidenti. Tavlan tha që në publikimin e tij në rrjetin social Facebook tha se para aksidentit shoferi nuk la automjet pa të kaluar dhe në rastin e fundit ishte duke të kaluar kamionin që bënte pastrimin e borës por që nuk arriti, shkruajnë mediat në vendin ton dhe pikërisht këtë pjesë e diskutuam edhe më vonë se sa rrezikshëm është, sidomos gjatë kësaj stina, të kemi më shumë kujdes dhe mos bënte kalime dhe vozisim ngadal, sepse nuk i dihet ngricave, nuk i dihet temperaturave të ulta, sepse mbi të gjithave në ata autobus janë edhe shumë udhëtarë të tjerë. Uroj të mësojmë nga këto aksidente dhe nga këto gabime dhe mos të përsëriten dhe sa më pak lexojmë realisht lajmet e tilla. Tani do të ndalim tek diçka tjetër duke ndruar komplet atmosferë dhe ndalim tek lidhja direkte e Suzit. Para lembruar në fillim të emisionit që Suzën sot do ta kemi në lidhje direkte, Suzën e kemi në një ambient të ngrohtë sepse realisht temperaturat janë shumë ftofta jashtë. Suzi do të na motivoj me thënie motivuese. Shohim se ku gjendet Suzi dhe i themi mirëmëngjes. Përshëndetje Suzana. Mirëmëngjes Shpend, mirëmëngjes për shikuesit e emisionit të shtek Gjejzi. Këtë herë jemi në një ambient si 70 është shumë të ngrat, duke di që jashtë temperaturat janë me minus, sakt nuk e di sa minus është, veç është shumë ftoft dhe për krejt juve shikus që e keni plan sot me dal, okej, minus 7 grad, për krejt shikus që kam plan sot me dal, mu vesh trash, edhe se dimre nuk qysh është ta e thonja, Cela Suze. Do të thonë dash në trash për shkak se është shumë ftoft. Shkurt është që Kala realisht shumë thënie për dimrin në safiri mundet me ditë. Shkurt është që në trash. Në safiri mundet me ditë se për cilën thënie bëhet fjalë, por sido që të jetë, lidhja është për ty Suze. Faleminderit shumë. Kështu, sot do të realizoj intervist me Feris Gubetini në menager në lokalin apartment, ku do të nga të regoj si sa po kam pun duke ditë tash që është dimri, sa po e frekuentoj në njerës të këtë vend në mëngjes, duke ditë që kanë qeftë kafën edhe marë mi qelë sytë edhe me ndej me shku në pun. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Gjithë mirë mëngjes Shpend, i përshëndes gjithë shikues të të shtatshit, ose zakonisht më punë mëngjes, me mësafere... A priton mas pari mu zgju? E ju asë në herë, me mësafere të mirë, me staf të mirë, asë në herë. Mësafere të uje i kena 90% gjithë të regullë, jena bosit familjës. A jene edhe jo atë ndërata personat të cilë e thonë, përshkri për pini kafe të qeli si të sama shpejt edhe me funksionit, me vazhdu ditë në farë. Po, jam edhe pi aty në njerëzve, po se zakonisht në stafi vina ma herët, mi pregadit, mi prit më safert, mi prit me busqeshe, mi mirësi. A, në shumë kom që me dit që atë ndjenjë, nëse që është me pini kafe, mi qelë sytë, përshkak se nuk është që edhe konsumaj. Po, në anën tjetër, sa po keni punë në mëngjaz? Më punë kena në mëngjaz, para se me fillu më safert që shkojnë punë, vinë këtu e pinë me kafe në mëngjesit, rinë, vazhdojnë, që është thujë të në ditën të pritë, të përcilë, mësaferë, mirë, përgjësi mirë. Ta është të di që është ftoftë, normal që krejtë të ndojnë edhe me ufutë brenda, po besë që është edhe apzira mjë tushme. Për krejtë ata që vinë? Po, mënomi mojë temperaturën në somat në grëtë për mësaferë, edhe gjithë shka është në regullë. Në anën tjetër, e përmendi edhe Shpendi që gjatë kusë kur reservoni kafën, ja dërgoni edhe një thanjen motivuse. Nga ju lindi kjo ide? Kjo ide ka lindi nga pronari, edhe
edhe mësafet e kanë mirëprit shumë, tash edhe pa kofën nuk mund më pi shumë i se mësafetve pa thonë, edhe nëse harrujnë në herë për me avqu, në e kërkujnë. Oke, okay, edhe besoj që disa për tyre edhe qeshin do shta dhe janë drejsh ditën se besojnë në qata, po? Po, pa tjetër, pa tjetër. Falënderit shumë, në tani do vazhdoj t'i lexoj disa thënie motivuese. Nëse do vrasë me lexoj disa. Sot që lexoj parën, edhe unë po vazhdoj po i lexoj disa tjera për shikuesin. Okej. Okay. Na shtim karaja mirë. Po në derisa e shtreta të bëhet e lirë. Shpend pra punë derisa e shtrenjta të bëhet e lirë. Jetë një shumë e mirë. Kështu që na thot që me punu sa më shumë derisa e shtrejta të bëhet e lirë. Kështu që falënderit shumë për kohë. Falënderit dhe për juve. Falënderit shumë. Shpan tani unë do t'i lexoj disa thënie të tjera, të cilat edhe do t'i komentojmë së bashku. Okej, okay, hajde Suze. Hajde cila po mbështatet mua, cila po përshtatet ty. Një historie e jotja do të shikohet mjaft shumë. Vazhdo dhe puna. Suzi, kjo për ty. Kjo për ty, Suzi. Një story e jotë. Jo. Kështu shpan. Ëndrat nuk janë ato që shën në gjumë, ëndra janë ato që të lëmë pa gjumë. A është e vërtet, Suzi, që ëndrat në lënë pa gjumë? Zakonisht kur shohim ëndrat bukra, kemi dëshirë me flejtë edhe me vazhdu ëndrën. Me flejtë dhe me vazhdu andrën, por fatkeqësisht mundona me vazhdu, po s'ko që merë gjumë i mëna ato momente, kështë që... është e vërtet. Hajde, Suzi, edhe i përzijem pak. Logaret, Suzi, që e në një telebingo. Shpend. Po. Po. Tregoj personit që po konsumon kafein se është i rëndësishëm për ju. Fejza. Fejza, Suzi. Tregoj personit që po konsumoni kafein se është i rëndësishëm për ju. A e ki kafen me donorin aty a jo? Jo, shpenzonin, si që thashe dhe në lidhje direkte, nuk është që e pi kafen. A tërë, Suz, e rëndësi, a... Veç, atë regullin numër një, regullin numër një pas ke thyja tërë. Nësa është të përkojnë me kafen, kështu që... Po. One e kom thyjë këtë regull se zakonisht këto thënje, shpesher nuk jam për mu përshkak se që shta nuk pi kafe, po shkoj shpesher i tham, bema dhe mu një thënje motivuse, me ma ndrejsh ditën. Hajde, thënja tjetër sës? Nëse je duke dyshuar në aftësit e tua, mos e bëjmë. Ti mundësh. Okej, okay. Kjo po më pëlqen. Kjo veçen, realisht mundemi të gjithë nëse nuk dyshojmë në aftësit. Po, në po më pëlqen edhe mu. Në aftësit tona. Hajde, Suzi, një thënje për drejtorin tonë, se çfarë piqëllon Leos. Nëse për nashë qëkon Leo e përshëndesim dhe mundohemi që storja në vazhdim ti takoj Leos. Për një. Hajde, okej. Okay. Hajde, sës. Thënja. Kur s'kesha asgjë për të humbur, kisha gjithë shka. Filozofike pak, sës, a? Po, filozofike. Hajde, tash, një thënje tjetër. Hajde, sës, një thënje për një person të caktuar, te personalisht. Në thuaj për kë dhe pas ta i redzojmë bashkë. Jo, kjo thënje shkëm për Amir Mjekun. Okej. Okay. Punën e sotme mund të bësh edhe nesër. Që si fakt që me po Amiri që punë të sotit na mund t'imi milan edhe për nesër. Sëz, storje që kemi me i bosat mund t'imi edhe për nesër me Ilona. Ose terenat. Qashtu po për kësem po duket. Gjithmonë. Me mujtë mi thonë që është të dhe për emision dhe për intervjisa. Qashtu shumë kemi... Ej, për mdo këtë që sa minë më ullë që është të mi këqyrë krejtë që të pamje. Që të... Po sëzë? Që të... Thënjët motivuese. Motivuese, inspiruese. Ju pret një surprizë e këndshme. Kjo është këmë për mu, besoj që shumë shpejt ko me marë një surprizë të mirë.
A je në pritje të një? Nashta po më befason do një ambasad kur të aplikoj, kur të aplikoj për me marrë një vizë së shpejti. E dita që me paka shumë kjo. Pushime dikon. Kjo do tjetë arsye, ja. Shpresoj. Për një përgjigje pozitive nga ambasadat. Dëshira e gjithë neve që nuk kemi viza. E qytetarve, jo vetëm e jam, jam. Pa tjetër, pa tjetër. Shto, alkoholi është një lëngë i çmuar. Ruan çdo gjë përveç sekreteve. Këta më mirë din që ke qenë dëshmitar shumë herë i personave të cilët kanë pishban, ke qenë dëshmitar edhe ndoshta edhe i din sekretet e ty nëse ti ka të nuk jam, po. Nuk është që jam dëshmitar shumë që... shpajlosjeve të sekreteve. I gjendjes po, po... Jo, jo, po... I shpajlosje sekret... Qala ke, vish një minut. Ose edhe ndoshta, ose edhe ndoshta. Alkoholi është një lëngë i çmuar. Ruan çdo gjë përveç sekreteve. Po dhe, një rekuptova. Hajde edhe një arsuz e fundit. Për mua kjo, edhe e përfundojmë sepse kemi edhe gjera tjera. Hajde i shujmë se qfarë po më del mu. A, për ty, vesh një të marrë një... Te marrë një të kuqe për ty. Ha. Hajde. Veç pak. Pse suze kuqe? Për dashuri. Mos merr vendime kur je i kur je veç pak. Mos më ndërprej tash. Më fal suze. Mos merr vendime kur je i hidhëruar, mos jep. Vazhdo, vazhdo suze. Mos merr vendime kur je i hidhëruar, mos jep premtime kur je i lumtur. Po e lexova, do me thonë. Mos merr vendime kur je i hidhëruar, mos jep premtime kur je i lumtur. Okej. Okay. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kur jemi nervoz, kur jemi të hidhuruar, mendojmë në gjendjen në cilën jemi dhe në afekt i marrim në disa vendime që më pas i bjem pishman. Edhe një për dënurin. Hajde edhe një. Po, edhe një thanje për dënurin. Okej. Okay. Për një diplomim që ndodhë nesër në basë. Mrekulit ndodhin kër i kem për një diplomim që ndodhë nesër. Mrekullit ndodhin kur i kemi sy të mbyllur. Po, besoj që edhe shikuesve ju kishte interesuar se kush ka me diplomën nesër dhe na tregon donorin. Nona jam. Do të thonë nona e donorit diplomon nesër në fizioterapi, edhe kështu që donori, shumit, donori është i paparashikues mësues, edhe mikrofoni te donori mos e jap kur mu. Do më thonë të pak të në lidhje direkte, regull numër ne, që e thejve me kafe dhe i dytin lidhje direkte me donorin larg mikrofonit, sepse donori është një paparashikueshëm, si do që tjetë, i urojmë diplomimin e nënës. Po, që se... Të regaj, kështu që për i themi, që kam i me bo tjetër unë këto për të një uru. Suzi, të falinderit shumë për këtë lidhje direkte. Falënderit shumë juve shpend dhe për shikus të paqet një dit shumë të mirë me shumë pozitivitet si gjithmonë, se kjo ka rëndësi edhe vesh në trash për shkak se është ko gjaft toft. Suzi, falënderit shumë, ta po mjera dhe tjera. Duroni dashuri. Edhe nësë jam mërë pije kafen, qysh mërë mundet i kush më u këfilë dhe mës me e njës ditën me kafe. Ej! Hey.